Çdo njeri gjatë gjithë jetës së tij, me vedi apo pa vedi, ekspozohet ndaj rrezikeve të ndryshme të cilat mund të sjellin pasoja negative në pasuritë e paluajtshme që zotron. Një prej metodave më efikase për realizimin e kompensimit financiar në rast të dëmësh është sigurimi vullnetar i pronës. Por në vendin tonë, sigurimi i pronave ende nuk është kthyer në një veprimtari normale, pasi shumica nuk kanë mundësi ekonomike. Por duket se kohët e fundit edhe në vendin tonë po shtohen persona të cilët duan të sigurojnë pronat e tyre. A keni një shtëpi tuaj apo jetoni me qira? Jo, shtëpinë time kam. A e keni siguruar shtëpinë tuaj? E kam siguruar. Mendoni se është e rëndësishme siguracia në shtëpi? Rëndësishme, shtëpisë, punës, e gjithave, po mundësia shqiptarëve pastaj varet se sa e ke buxheti. Kjo dihet. Në shtëpitimin? Patjetër. Patjetër. Ke garanci për jetën, për çdo gjë. Spaguan gjobat gjëra që ke më tepër. Shtëpinë time. A keni menduar ndonjëherë të siguroni shtëpinë tuaj? Po, s'kam lekë, po të kemi lekë ndaj sigurimit. Në Shqipëri së fundmi janë marrë njësërë iniciativash për sigurimin e pronës, por ende sigurimi i pronës e paluajtshme nuk është në planin jetësor të shqiptarve.